Mos më thoni që Shqipëria nuk bëhet. Evi Kokalari nuk i ndahet lulzim bashës, plot një vit nga dita që gjeniu u kreu vetë vrasje. Aktivistja Evi Kokalari me antë një postimi në rritin social Facebook ka ironizuar i shkreun e partiz demokratike lulzim basha. Plot një vit nga dita që gjeniu u kreu vetë vrasje politike. E kuptoni se sa gjëra kanë ndryshuar që atër shkruan dërtë tjera Kokalari. Ja dhe postimi plotë plot një vit nga dita që Gjeniu kreu vetë vrasje politike. E kuptoni se sa e gjëra kanë ndryshuar që atëherë, mos më thoni që Shqipria nuk bëhet, bëhet që të shkeme të, thjeshtë duhet lideri duhur.